Associada Noastră de Elbasane, produs produkt simbolik turistik që i dorëzon sot bashkisë Beq, e cila përkon dhe me ose është sinkron me strategjinë e bashkisë për zhvillimin e turizmit dhe të agroturizmit veçantë në bashkinë e Beqit. Dhe ne sot jemi këtu për të shpërndarë që dikantat e këtij trajnimi. Denisa Tafani ka marrë pjesë në trajnimin organizuar nga Shoqata Alpinizmi Ski dhe Turizmi Malore Elbasan ASF në shpatim projektit Agroturizmi Potencial i fuqishëm zhvillimit ekonomik për periudhën COVID-19. Unë ime Lea Qafa. Qazime Zdrava. Dhe Elion Pajtë.